kryesor që e përkrajnë ateizmin dhe humanizmin është pandershmëria që fshihet pas një mjegull artificiale të njohurisë shkencore. E vërteta është se vetëm jeta mund ta lindë jetën. Krijohen vetëm specie të reja dhe jo lloje të reja kafshësh. Dhe marrëdhënia midis gjallësave thekson origjinat e tyre së bashku, jo një evolucion të pavarur dhe veçmas njëri tjetrit. Tani, kërkimet e ADN-s zbulojnë se vetë pllojqet që ndërtojnë jetën përmbajnë një gjuhë të padukshme, një gjuhë kodesh, fillimi të cilëve e huton botën shkencore. Jezusi tha, fjalët që ju them janë frymë, dhe ato janë jetë. Mijëra vite më parë, Bibla shpalli. Në fillim, Perëndia krijoi qiejt dhe tokën. Tek Hebrejt, kapitulli 11, vargu 3, lexojmë. Me anë të besimit, ne kuptojmë se bota është ndërtuar me fjalën e Perëndisë, saqë ato që shihen nuk u bën për gjërave që shihen. Tamam ashtu siç e shpall Bibla, e gjithë jeta bazohet tek një kod i padukshëm dhe i sofistikuar. Emocionet dhe mendimet janë pjesë e jetës së padukshme brenda nesh, një refleks i Perëndisë inteligjent dhe të padukshëm, fjalët e të cilit japin jetë. Përsëri Jezusi tha, unë jam rruga, e vërteta dhe jeta. Asnjëri nuk mund të vijë tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Jezusi erdhi një herë në atë botë që e krijoi vetë dhe u refuzua nga shumë prej njerëzve të vet, të cilët refuzuan ta pranonin. Me vetë buzët e tij, ai shpalli këto fjalë. Nëse një nuk ka rilindur, nuk mund ta shohë mbretërinë e Perëndisë. Dhe nëpërmjet fjalëve të Perëndisë, kjo jetë u premtohet të gjithëve atyre që pendohen para Perëndisë për mëkatet e tyre dhe e vendosin besimin vetëm te Jezu Krishti. Një krijues inteligjent, i shenjtë dhe i dashur ka dhënë prova të pakundërshtueshme për të kënaqur çdo kërkues të ndershëm që po kërkon sinqerisht të di nëse mund të ketë besim tek fjala e tij. Prova për vërtetësinë dhe besueshmërinë e Biblës është e pakundërshtueshme. Qindra profeci të shkruara shekuj përpara Krishtit parashikuan se ku do lindte, si do të jetonte, detaje për natyrën e tij, madje edhe për shkrimin e saktë të vdekjes me kryqëzim 400 vjet përpara se kryqëzimi të shpikej. Por ajo çka është më e rëndësishme është fakti se krijuesi i jetës do ngrihej prej të vdekurish për të provuar se ai është Perëndia, i vetmi shpëtimtar i njerëzimit. Këto profetësi u përmbushën historikisht fjalë për fjalë, jo teori apo fantazi, por fakte. Fakte që përbëjnë bazën për besim të vërtet shpëtues, një besim që na shpëton nga ndëshkimi i ferrit. Tani e dini tregimin e jetës. Perëndia e bëri qiellin me anë të fuqisë së vet. Ai e themeloi këtë botë me anë të urtësisë së tij, dhe qielli, që ushtri nga maturia e tij, do të jetë banesa përfundimtare për të gjithë ata që besojnë me ndershmëri tek ai.